Nati, pse? A din pse? Veç për çata si, për që mani këtë E për gjithë që shto të ta Për bo. gjithë, për jeja, për ju ka shkruar. A ka një fëmija shka ka shka e pas mashkarabi. Kur detyrat së më lojnë rahat mi bo, që të të mi përzi. Sa? Ole be me naunën, më së më shërda. Ole që aty e re. Oj mam, e pse bre jo thëshe tjatën në grove më orë më më këqyrë? Ua pasha familje më thu edhe një herë mam, ma mi ta ho. A mure vesh? Më shumë thirr mam. Oj mam, hajt bre këtë regam që ke pas më kalzu të regam, hajt ma. Që ju do Të regam, Po s'ka hajt. pas kush me të kallzu për ta më shumë thirr mam se ca ka te shpulla. Fa fa fa. Mam, mam. Konë më e rrenë të gruja plok po më rrenë mue. Që qura pe di që s'me të rreh kështu pe. Që a ki zemër me rrena unë tona? Po, oj mamën ti nuk të rri me zemra të më bo krejt gjak, të rri shuplok atë rrihi. O zotit vraftë, o dul Facebook o vallahi, edhe në hun më ju po të jesë nuk që ditë na, pe ju kallzej drejt. Ha, ngë me naunën. Oj mam, tash unë më të ngu me nonën, a më të ngu me mamin. O, me mam thirrëm me naunën ngëm. Tash vin gratë me të këqyrë, ki kujdes, ulli sytë e poshtë, mshile gojën, se ti e ki zanat beveve pa lidhje, mos rrëpllë, mos i zgat kom pa lidhje, ulje mirë, edhe që qet komën mi kom, mirë, kur të ndrojsh, ki kujdes gjithë herë dorën përpara, mos më tik polët e dimive, e që tjetërën. Po s'ka më rënë e dimija vesh. Po nëse do habita, po po dall, po çfarë dimija ardhi këtë? O drejt që të hong këtë që o zoti të vraft ha. A kështu, o vallai nuk njohin ato çfarë jesë, budallica nuk njohin se kur s'kishin ardhur, për të kallzoj drejt. Po tu, nona. Po, për sa familjen, ha. E qysh bre none? Qyre bre none? A di me detyrat e matematikës? E je zeja shpis, O hajde, hajde. apo dhe musafire? O vallai kona ime Unë veç nuk hajde. rri, mamu nuk rri ika. Rri me së bohor, nuk qa rri? bënë mirë, Mshefa rri me në më së këtë kup, jam shefi. qa bënë mirë, që që, a një mirë, apo lo në që ne, a një mirë, që që ne, Po na i lakë putat e na po i pse o merr, das që se, apo na i merr beni. je, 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 një këlysh që kej shive parit, për s'ja merë, Uf, uf. O djallë, shtë një të klesh kanë mrena. Tre, Katër. A një mirë, Na që shini, jem, familjen na e jem, vetë, shnesh jem shpia, mirë jem. apo të rasin, apo Na shkënja, jem, apo shnesh jem, gatunja, rahat apo jem. bënja, apo vynja. Nam shnesh jem, i rahat jem. Mirë jem, shnesh jem, rahat jem. Mirë jem, shnesh rahat He që pe rrimë, i ti. Ka ka plot. Qysh je ti? Nam. A ki burrin? Po. A ki vjerin? Jo. A jo, a? Qysh është ai Hazbi? Nam. Ai Fazli? Shkërëm. Ai me Vlot? Nam. Ai me Gjed? Shkërëm. Ai Haxheri? Nam. Ata tjerë? Shkërëm. Më fal, sa kënë shkrum, sa nam? Gjash shkërëm, pesh nam. A, ti vet? Shkërëm. U bo 6 me 6. A jeni mirë? Dardonja ish kamenicë. Po dola të plasë, a jeni mirë? Mirë jemi, Apo lullni? Nuk shnesh jemi, rahat jemi, numër jemi, mill jemi. Sheqer më rëzët, pas karoni, pas vërë se hunë. Ela, pa më shkojnë, pa më shkojnë YouTube. A, vet Po që ja. shene i graj mirë, o i graj kam të mësafir dhe sa merë në salon, a shket që flasë s'ka kuptim se hajde dhe me mua Po shket shkojmë që bashkë. flasë s'ka Mos jam kuptim. keq. Oh, Pianisëm pe profesorit Jo, se s'ka pianisëm kuptim. hiq. Ku je në gjatë? Oj ti, U, ku je ta hongsha, zemrën ta hongsha. Ku, u, trafshin, kalamaqara, bitë boft, kalamës që sa t'in kam, ha? Po i mirë je. Që shumë merë mundësia, që shumë merë kjo ditë me të parë natën. Edhe në gjatë, në gjatë. Rim, shakën gjitha ta hekroj bi. Shaka ka mirë për vlaqa. Ma më do të më se më. Profesor, ju flet Kosova e lirë. Nak, nak. Maqedoni, ja, shqip. Si jeni, ha, qysh mi oj thonë? qurë, vllazët tonë janë, s'ki nevojë me fol dyshe shqip. Ai vlau në shkup. Qysh je, profesor? Gjibojni. Qi ke bojnë? Qi ke shku, qi ke je? Qysh mi thonë? A je majë. A je majër, ha? Ja, ma se... Aj. Pe janisi pe femna, Rim, a jeni mirë, qysh jeni, familjen, Halili, kej se tromu këtëri pak që është. Qa bëna, qa bëna. Thira Rim se kjo ka thonë vet, nuk i thënë veti Remzi, pa e boni pasht mal mushtesh. A është e vërtet? Po, po. Për më të mos e s'përnikesh. Qka thohe, park, park. Park, park, mallën mushtesh. Po, Kjo po, thonë, është e po, vërtet që po, është. Qatër, kur të bë parkun i thët veti Remzije me emfën. Po, e vërtet. Profesor, a jeni mirë? Apo lolni? Familjen që që keni? Ju vetë si jeni? Ndjenja të jesh profesor si është? Është njështë si të jesh për shembull naim ose diçka tjetër. Jo, jo. Se një profesor të matematikës së shtësë, ta bëdin e kanë vetë, ai matematikës e kanë vetë, sa shkon 307, ai tha vëlloj ka shku ma shpesh për 700, ta dinamika, bëdin, tha për shkon ma rrallë, për shë të pa. Ashtu është, ndryshimet janë të shpeshta dhe të shpejta. Foli mirë, apshe profesor, din. A... A p'jav qënë mallin që ke mjekër dikën si një rrugën Gjermani, a din? Që shpeni është në emision? Shumë bukur. Në kësë mira, ki me butë sonte? Po, dhe më Me këni e këtu sonte? Po jam me një mikun tim. Mere një numër shuj nga, mere 044. Shiqo. Ta shkruaj apo din? Shiqo, unë jam ma shpesh në Prishtinë. Kjo zamë që thash shiqo se të na thënë këqyre. Ku e më me këqyre? Pë? Unë jam gjysi i Prishtinës, gjithi gjysi të Maqedonisë, Tetovës, kështu që nuk e kam problem Prishtinën. I mirë, profesor, për pak s'ka dërti, mos u bë marak qyre, këtë mirë është. O, o, Ibrahim Tatllises dyshi. Po, që shije, profesor? A një mirë? A po lumi? Jo, nuk problem. Është kënaqësi me qenë me juve. S'ka lojë. Garanti ke pas ma të muaj për ke di që vjen emisioni pas ke hi pak kënesh. A është e vërtet? Sigurisht pak po. Profesor, çfarë lënde hapni? Edukatë qytetare dhe të drejtë e fëmijës. Po dije që je edukum shumë. Valloj për Nëse jeni në furrën e bukës edhe vjen një grue edhe ty jo ty ta dhon bukën. Edhe ai thotë, "A më dhe mu dy bukë, po të kjo edhe ti je ty marr dy bukë." A është kulturë edhe edukatë që ti thoni, "Or në merit mijat." Më varet e rrethanave. Ha? Më varet. Po tash që na shqiptar ti bën mirë merit mijat, ai thotë, "S'kam marrë na dy kifle që vreka për fëmijë." Do lat flasë për shkërat që, oh, mashallah. O, do lat, e këna je qik? Pa? E Agimit. Ky, s'po gëzoj me thonë se let Agim se tash keforja na nu dole, na myti që keforja, as gëzoj me vetë kënë, me bo me thonë Naimi të zenit të shtynë, këto e libra tua. Këti ke bo vetë, e rebre pak. Sofi. Po të sane? Ha? Kur të vije fundi, pas ka qëto të fundit. Për çfarë fundi kjo fillimin e pas ka pereve, se pas ka nisë me jetue, për çfarë... Ku me ditë ku a fillimi se për fund për dina? Mëngjesi është gati, zgjohni, zgjohni, ose do t'ja hedh nga një gotë ujë fytyrës. Ku na ke kështu këto? Çka është libra për ty? Çka do të thotë domethënë? Si frymëzohesh? Nga e merr e, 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 këtë qysh i thuhet naim se ti je pak ma ma Nga e merr frymëzimin. Frymëzi çato, ka merr po më Motivet. Motivet çato? Frymëzimet me mushkëri, kuptohet frymën. Po kështu frymëzimet e për jetën, për librin, për i që dorën. Po. Frymëzimet ose inspirimin e marr nga ngjarjet aktuale që janë. E mirë. Ë, shumicën që i bëj i ndjej edhe A tash ke ndjenja? Sigurisht që po. Çka, pse ke shkruar këto jeta një femre për shembull? A ka të bëjë me ty apo me një femër në Ferizajt? Atëherë ka të bëjë me gjitha femrat, cilat Në kohën e kalume nuk kam pas mundësi me jetu jetën. A mo këtë ke shkru njëjtë si jeta e një femre, se ke shkru jeta e shumë femrave? Më fal. Një femër është cek një, mirë po kuptohet. A dhe për neve ke shkru naj sen qato? Po e kuptojnë. Po erne, erne. A ka shkru dhe për neve naj sen qato? Jo, jo, na jena gra, ke për femra ka shkru më. E, më shkru për më shkru për më shkru për gut huja. Ja mirë po. Na kena burrë na më shkru. Na se faqe 33 më të me pas naj sen për mua. Sofi. Nganjëherë jeta nuk na shkon ashtu siç na planifikojmë, siç e mendojmë se është e drejtë të shkoj dhe të thënë vjetër. Truri kërkon, por zemra zgjidh. Goxha kë këtë një farë gjysmë naimi veç mo femën. Sofi. O, këto e du, o, më do kësi djali jam, jo. Jella sante me do. Unë e kam një djali e kam, ajo është këngëtare Shqipëri, jo. Shqipëri kam nati, është bil, bil është. Ai veç gjynah që nuk është edhe ai i mushtishtit, se bil, bil është. Penini. Po. Po edhe ti je shumë bil, bil. Pasha zoti po. Faleminderit. Veç ma zonën frymën që të dyja. Qëto musafiri. Ma mos e pinesh mos se deodorant mirë ka qitë. Pasha që që frymën që në... Jo, jo. Par parfimi? Më kanë rreth e ku. E që që lotës, po e ti mirë që po dëjna, që ma zonën frymën. Po, hallë mërë Ku merr me dasht qikat, asi gratë e huja, qëre, qura. Kem pëlqe se është djalë shumë i mirë edhe pak nën mirë, unë se pak në nalt. Rem. Në C, A keni ndaj duja tash me ba diçka Rem? Ja, me Mahmutin, me Mahmutin e kanë. Ja Mahmutin jam ka marrë shyhretja. Ja la për Mahmutin zoti lofsh nash. Shyhretja ka pas Mahmutin gjithmonë. Edhe ky shoqa bënë kështë i keq? Servadiki? Po me krejt. Që në në dikush për ty Edhe me shaqën knojmë edhe me Mahmutin. Pa që që me për kolega, gjëtë me knuet, që me na jeni s'mëni, se në me ky kënë nalt me këto s'ka si në zanë, me këto s'knuet. Shihmi ma vënë. Shihmi.